se të pyes manjanin. Kur flasim për drejtësi dhe për korrupsion, ne kur flasim për drejtësi dhe korrupsion, mos ta harrojmë që viktima kryesore e korrupsionit është ekonomia dhe janë zgjedhjet e lira. Zgjedhjet e lira nuk janë të lira sepse jemi një nga vendet më të korruptuara në Evropë. Dakor. Zoti Bylyk Bashi, sa deputet do i merrni zotit Basha tani pas vulës se kanë nisur ikjet e para, sot ishte një deputete. Qo, nuk është, mu nuk besoj që kjo është... Jo, prisni që t'ju vinë të tjerë. Po, unë besoj që do ketë deputet që dhe i bashkojnë. I keni sinjale, apo e ke thjeshtë... Po, kjo është ajo që perceptoj unë. Okay. Pra, do ndërkohë që janë deputetet do marin ato që do bëjmë pozicionimin e tyre, dhe gjithse kush e gjenë një ashtytim të vetin, ka të tjerë që mund të qëndrojnë, duhet të qëndrojnë me Zotin Basha është qështë e tyre. Okay. Unë besoj që mesajji që po japim ne është shumë i gjërë së kaqë. Është shkon tek ata që janë antarësia e thjesht e Partisë Demokratike, të cilët dhe ata të tjerë që kanë votuar, se janë gjithë 100 e sami vota që mund të kënë qenë, nuk janë antarët e Partisë Demokratike. Janë votues që kanë votuar për logon në PD-s e tjerë. Ne po i bëjmë ofertën që hajdeni të bashkohemi gjithë bashkë. Sepse gjykoj një gjë. Të vi dhe Basha, e keni derën e hapur për të. Është historia e Bashës për Basha. Unë kam një pyetje që zëra ti më lejon. Patjetër, bëje pyetjen çani se me që Berisha i pari po dhe të tjerët mbrapa. Gazbardhi sot e bën Oerdhi etj etj. Po flamur noka e ka bër po. Po. Po i shtrin dorën të tërëve. Po i shtrin dorën nga pozitat e më të fortit, sepse është për unë popa. Po, dakor. Pyetja është a grom sheja që kemi këtu që tashmë është me partinë mundësia, për shumë, i cili presupozohet të jetë i ftuar dhe agroni, apo se pra, për të poftojnë Bashën, pse mos thon agronin, fund të fundit Basha ka bërë shumë punë, se s'është ftohet dhe agronin pra. Ti bashkohet me PD-s. Po ka pyetja, jo, është pyetja për Oertin. Nëse mund t'ia bësh tesën direkt agronit tu, dhe pastaj pyetja për agronin, o agron, tani që PD-ja ja mori vulën valla. A do shkosh aty të bashkohesh? Para se të përgjigjesh, mos u zito se un kam do bëj një parashtim të shkurtër. Nëse sot Bano, po themi, kjo deputetja, shkoj individualisht, e vendosi vetë dhe bravo i qofë, se të mori një vendim, ta unë po shkoj ati ku është partia, thamë, se së mund nuk lejë përçarjen, thajo, dhe është qëndrim politiki sakt këj. Nuk që e traftare, si i ku bashës, ajo shkoj të partia vetë. Deri dje që partia, po dje ishte basha. Në kuptim në zyra. Sot shkoj ati, plotësisht dhe akord, pa. Bano, apo kush dhe qofë, po mund të kemë respekt për Bano, i se njohë për atë zonjë, në? Sot agroni, ka shumë sa Bano, se agroni sot është është njëri që ka kohë që punon dhe ka mbështetës nga mbrapa. Pra pyetja është, sot PD-ja zyrtare... A është rindorën edhe agron shejt? Mbi të gjitha agron shejt. Se në sondazhe agron shejt dhe një nga më të votuarit, kujdes. Unë sot po të isha Berisha, do unë isha në tavolin, me Oertin dhe me tjerë, do thoshe, orin se konë, ka prioritete dhe këta që poftojnë, bla. Kush janë më kryesorët nga këta që ja vlej, që kanë pesh? Duhet bërë një pyetje kjo, Erna. Se në politikë, bla, zdomos, ku futesh zgjedhje, përveç lololos dhe vizioneve, bëj edhe një matematike thjesht. Dhe Erdi është dakord me mua. Mund të hapi përgjigje. Pra, prit të përgjigjet o Erdi dhe pastaj se kam të marr. Rikthimi i Agron Shehaj sot, është i vlefshëm rikthimi i një deputeti që s'ka asgjë? Unë them jo. Se Agron Shehaj sot vetëm me një tras shumë të madhe, kuptimi me një sport të madhe, mbështetësish. Ndërsa unë nëse isha te Basha deri dje dhe po kthehem, unë për të pason vetëm veten time, pa sot votuesve që e kam. Një nga gjërat që unë do bëja kur të isha atje, pikërisht do vija në do bëja një bilanc, do bëja një listë dhe shikoja do thoshë një sekondë. Kush është ridorën më parë? Kush na ka ikur ne vëlla? Dhe kush ja kujt pra kujt ja vlen ti shtrim dorën? Dhe çfarë ti ofron që ai të vi me qef? Dhe sot kjo pyetje shtrohet seriozisht për agron shenjë që kemi në studio. Më fara agron se më erdhi natyrshëm kjo se kisha parashikuar. Po mund të përgjigjem unë. Po patjetër. Okej, të përgjigjem unë. Jo, më shumë agron pasaj. Përgjigje ta agron pasaj. Se kam Domanianin, ju lutem, mos e jemi në minutat e fundit. Mua s'më ka larguar njëri nga partia. E mbyll Domanianin, më minutat e fundit dhe gjysmore. Jo dhe gjysmë dhe çerek. Mua nuk më ka larguar njëri nga Partia Demokratike. Nuk më ka mbyllur ndonjëherë njëri derën, nuk din të ma ketë mbyllur njëri derën dhe zbesoj se ka nevojë të më hapin derën. Unë nëse më dëgjove dhe nuk kam ikur për arsye të vulës, edhe nuk ka krasim kthimi atyre që kanë ikur sepse mendonin se mund të merrnin vulën, më fal, edhe mendonin se duke marr vulën do merrnin Partinë Demokratike, me
shtesën që mund të mbijmua, se unë s'kam ikur. Po kjo nuk e gjithë. As duke marr volën. Kjo nuk e gjithë atë. Një sekondë tak, do të dalë vetë atë. Kjo nuk e gjithë atë. Edhe me një agron në një parti për jashtë. Një sekondë ta mbaroj. Vetëm ta mbaroj. Vetëm nëse doni të fitoni. Nëse më dëgjove. Nëse më dëgjove. Një agron brenda me partinë vet. Nëse më dëgjove. Nëse më dëgjove për betejën, atë që thash në lidhje me betejën që bëri Partia Demokratike dhe sidomos lideri i Partisë Demokratike në lidhje me volën. Po e tham atë, e tham. Ta mbaroj. Thash që është një dëshmi se si politika kërkon këmbgulje dhe besim. Po pra e tham atë. Po e kalojmë. Po më lejo. Po pse përsëritur? Po krijoj edhe unë ose dhe unë krijoj. Më lejo edhe mua të krijoj. Dakor, dakor. Lëre ta ta përmbylli. I Zoti si ti për të krijuar, po dhe unë. Okej, jo, jo. Dakor, ta krijoj edhe unë. Bien keq. Kështu që po thosha, ajo që mendoj që duhet në politikë do këmbgulje dhe besim. Tani unë kam ndërmarr një projekt të ri politik. Dhe arsyet pse kam marr këtë projekt politik nuk kanë asnjë lidhje me faktin që Partia Demokratike nuk ishte vulë. Sepse un kam që gjithmonë i bindur që Partia Demokratike nuk ishte vulë, jo vetëm i takonte, po nuk ishte vulë dhe o erdhi di shumë mirë për qendrimin që ka mbajtur. Që Partia Demokratike nuk është vulë. Më konstruktiva gronika që konstruon, por nuk e di sot njerëz. Më fal, vetëm ta mbaroj, vetëm. Kështu që un i kam filluar një projekt politik të ri, e di shumë mirë që është e vështirë, po jam i bindur që do ja dal. Dhe e di shumë mirë se për çfarë ka nevojë. Ka nevojë për besim dhe këmbgulje. Jo, po do shkojnë të përçanë zgjedhje. Kjo gjë, më falni një sekond. Kjo që ka ndodhur. Po do shkojnë të përçanë zgjedhje, kjo është dhe, dhe kjo që ka ndodhur sigurisht është një gjë që mbet jam mbet qefi dhe jam i lumtur që është vendosur drejtësi, po nuk ka lidhje me projektin tim politik. Sepse unë nuk dyshoj mendje në bazë të vendimeve që kalova këtu unë. Vetëm ta kalova këtu. Vetëm ta përfundoj zotë shehë. Dhe vendimi që kam marrë nuk do ndyshoj mendje unë dhe bashkëtemeluesi i televizisë politike që unë kam krijuar, nuk ndyshoj mendje në bazë të vendimeve që mund të marrë drejtësia apo dhe gjëra të tjera që do ndodhin e do kërkojnë dhe do vënë në provë sa të vendosur jemi. Sa besojmë në atë që po bëjmë dhe sa këmbullës jemi. Tjetër gjë është pyetja ime. I gjatë. Po shkoni të përçarë në zgjedhje, më. Ti do hash nga vota për PD-s, zotëri. Jo, një sekond. Kjo është tema. Ti do hash nga vota për PD-s, zotëri. Ti ke qenë PD. Kjo është pyetja. Ky Manjan në fakt. Po, ja. Po, vazhdo. E përfundove, okay. Manjan, sa do ndikoj për atë faktin që Vula shkoi tek i Zoti dhe ai zgjidh çështjen e përçarjes që thot Çani se nga njëra anë ka dhe Basha grupi i Minave, she ai është një tjetër fraksion, po themi, po nga e djathta. Vula është patjetër një komoditet komisionerësh, suverenitet për të paraqitur lista e tjera e tjera, nuk diskutohet, përveç se i takon e tjera e tjera, është e kemi mbyllur. Së dyti, me që kam figurën e Bashës përpara, dhe ta lidh pak me tezën e Çanit të momenteve të para, unë besoj që kriza e thellë e partive politike sot në vend është diferenca ndërmjet brezave. Të rinjt që kanë depërtuar në politikë, praktikisht kanë dhënë model dështimi. Janë përcëlluar pa u pjekur. Në më thënë, kanë marë pushtet më shumë se sa që mbajnë, janë trashur mirë në pushtet, dhe në moshë të re, u bje rasti që të dënin pension. Ky është edhe rasti i Lirmetës, që diskutuam pak më parë, pra ka marë çdo gjë në moshë të re, dhe nuk është nga ata që largohet sot 55 vjeç, sa është? Edhe i ri është prapo. 55 vjeç largohesh nga politika, e kupton? Nuk është një gjë e thjeshtë, nuk është një vendim i thjeshtë.